Jemi në shkollën Martin Camaj në Gurakovës të Istogut. Në mëngjes u raportua se 4 fëmijë të këtij parashkollori janë helmuar. Raportimet ishin se ata janë alivanosur e kanë pasur edhe të vjella. Se fëmijët kanë qenë në gjendje të rëndë na kanë konfirmuar edhe nga spitali i PES. Jo, ne kemi pranuar dje 4 fëmijë. Janë në raportin pediatrik. Shtrim njëri u liru dje, e 3 tjerë janë ende të shtirë spitalin e përgjithshëm PES, konkretisht në raportin e pediatrisë. Zhenja tyre është stabile, kanalën zhenje bukurtron, po zhenja tyre është stabile për momentin, po pritën edhe analizat për fundimtare më po, dhe besoj që si mas mjekës ka më ti që lirohen, për shkak të zhenja është shumë stabile. Për çka kanë ardhur në gjendje dronë, sipas ujë shkofit, ata i norë në gjendje? Hajdeni me mu të shkojmë të drejtorit të DKA-s dhe të marim informacione për këtë çështje. Dyshimet kanë qenë se fëmijët janë elmuar në shkollë. Mirë po pas gjitha mosat që kemi marrë, kemi kërkuar nga inspektorët sanitarë regionale dhe ata komunalë që të inspektojnë dhe të shikojnë prej shkofit ka ardhur elmimi i fëmijëve. Fatmirësisht të dalë që një prej raportet të cilën e kemi edhe këtu morëm nga inspektorët se shkolla ka qenë në nivelin e durëm se përket higjienës dhe asni, simptom nuk është që janë helmu fëmija në objektin e shkollës. Si pas inspektorëve sanitarë të cilët janë shku kanë morë edhe raportin nga mjekët, del që fëmija nuk janë simptomet helmimit, por janë edhe shenja të gripit sezonal që ka përfshi. Dyshimet e para kanë qenë që janë të helmuar në shkollë. Mirë po, në para fillor, kërë ne kemi të vendosur në zonësat, është një diçka krejt tjetër, sepse aty nuk kanë të ushqen, në vëllon gjithë që ka servojnë ata me vete, servojnë ka shtëpia. Ju e dëgjua se çka na tha zoti Bejluli, ne do të provojmë të marrim telefonin edhe drejtoreshën e shkollës zonjën Mimoza Kaboshi, edhe të na tregoj se kush e ka thirrur autoambulancat, sepse që nga kriju një gjendje alarmante për fëmijët në atë shkollë. A mundesh më na tregu se çka ka ndodhur, çysh janë fëmijët? Fëmijët janë liru për spitali, janë shumë mirë, kanë dalë, si mbas raportit, kanë dalë që kanë pas, do më thonë, simptoma virusale, ka të bëjveç me virusin, gripin, konkretisht, drejt për drejt. Pra, fëmijët nuk janë helmua? Ka të bëjveç me helmimin, absolutisht. A është vërtet që fëmijëve ju kanë janë alivanus, kanë pas të vjela? Kanë pas dhimbje të barkë, pjuksti, lodhje, po ju admiu vetja, dhe shkaktimi vetë ju. E kush i ka ftu, kush i ka thirrë në telefon autoambulancat? Unë nuk e kam këtë informacion, biles policia më kanë njëftu, më kanë kontaktu në fillimisht se o janë të artë të e gjendja të unë për momentin ka qenë shumë rrështu, dola në barë pashë që në susja edukatore i ka thirrë prëntë dhe me njëherë i kemi dërgu në asë i shkollë, ju kemi dhëndime, ne kom të kërku autoambulancën se nuk ka qenë nga nevejshme për mendimin tim autoambulancën në atë moment kër një dhe jetë në tim gjithë herë në shkolla për dhe më fillimisht. Neve prej spitalit në kanë thonë, dhe me thonë që fëmijët kanë arë në gjendit e rëndë dhe kanë qenë të helmum. Kështu ka qenë përgjigje? Ju kanë thonë pa pas bazë të analizave gjendis, pa pas zhice këtë aljëtime ato jënë konë, për nuk, dhe me thonë analizat e këto që jënë bo, ka rezultu krejti shka tjetër. Në njërë në anë, spitalit në thotë që fëmijët janë helmu. Në anë në tjetër, drejtori DKA-s, drejtoresha shkollës e këta inspektorët në thonë që fëmijët nuk janë helmu, pra dyshohet se është grip sezonal. Pak e çuditshme apo jo? Ne jemi në komunën e Istogut edhe prej afër takova drejtorin e DKA-s së Istogut, zotin Beluli, edhe mora në telefon edhe drejtoreshën e shkollës. Ju na konfirmuat pak më herët që fëmijët janë kanë ardhur në gjendje të rëndë edhe janë të helmuar. E tash këta po më thonë që fëmijët nuk janë helmuar. Une ta konfirmova ato që në fanë mjekës, që një ka nërë në gjenje tronë dhe jënë trajtu dhe të shkip pjesën tjetër të egzaminime të regojnë a konë helmi ma që ka konë kështu më rrëtë. Dë më thonë, dyshimet e ju ja të parë kanë qenë se janë të helmum? Po, po, jënë trajtu për që ashtu, dë më thonë. Jënë trajtu për helmi? Në aspekti medicinal, une edhe nuk me të thonë se di, po jënë trajtu si tilë.